Mbi atë që kemi thënë për gjarprin tek Adami dhe Eva, me atë që kemi thënë për mëkatin e rrjedhshëm e tërë me radhë, ky Adrian Nuri zbulon që të gjitha ato që na kanë ardhur ne janë të manipuluara. Po kërkon të përmbysësh atë histori që kemi ditur ndryshe, profesor. Atë që kemi ditur në Shqipëri. Po në Shqipëri, Shqipëri. Jo, po një minutë se ne jetojmë gjithë botën. Edhe të rrimë në pusin e Shqipërisë, sado që ne e duam, jemi në një rreth kaq. Dhe ai Adrian Nuri, çfarë bën? E theth burti, nuk e gjen të vërtetën brenda qytetit të tij. Me q të madhe, s'kam thënë Tirana, Durrësi, Shkodra, po Beogradi. Sepse është një çështje universale. Është njësoj. Është universale. Dhe unë aty kam një institucion që e quaj qendra. Po. Sepse unë nisem nga ato ide që institucionet janë abstrakte. Dhe ne jemi gjithmonë në një raport me një pushtet abstrakt, po ta lëmë këtë gjë, unë po të them këtë tjetrën, që ai.